أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعده فرندريمي تقون فتم الله تماذريشا Paqja dhe mëshira e timbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mbi shokët e tij dhe ata që e pasën me të mirë deri në ditën e kiametit. Do të vazhdojmë temën mbi uluhijen e Allahut subhanahu wa taala. Vani re është temë shumë e rëndësishme. Do të mundohem të fol më ngadal dhe më përsërit disa fjalë. Teme cila ka të boje me çdo njërin prej neve dhe se jashtë asaj se të banë sukses shumë të Allahu subhanahu ta'ala me dalë faqe bardh të banë faqe bardh në dunja. Kjo tem realizimi kësaj teme të banë faqe bardh në këtë dunja. Besoj se zdo njeri menqur dëshiran dunja më konë faqe bardh. Mos mi hinër ha kërkujna. Mos me ndi as një pjesë të fajit. Andaj përmendëm në dersin e fundit mbi temën e uluhijes, mbi temën e asaj se vetëm Allahut i takoj ka adhurimi, nënshtrimi. Apo si kur që kemi thanë se definicioni i njësimi të Allahut në uluhije është njësimi i Allahut në vepra tona. Dhe përmendëm katër elemente, katër gjana të pandara të çdo krijes e gjallë që ka shpirt. Përmendëm se katër janë ato sende të cilat i posedojnë njerëzit dhe i synojnë njerëzit. Dhe përmes qasaj ose bën faqe bardh ose faqezia Allahu na rujt ose koritën katër janë ato. I përmend dhe janë shumë lehtë për t'i marrë mend. Dhe mundohuni mi marrë mend fjalët apo temën, nuk është kusht bukfalisht fjalë që ti themi, por temën marrni mend dhe përcjellni këto fjalë tek njerëzit e tjerë. Përcjellni këto fjalë tek njerëzit e tjerë. Sepse ka të bëjë me dinjitetin e njerëzve. Ka të bëjë me sen që më shumë ti njerëzit janë të urritur në kohën e sodit, ama nuk e dinë ata vet. Çka është ajo? Sepse nëse bëhemi rob të Allahut subhanahu wa taala dhe i bëna hizmet vetëm Allahut subhanahu wa taala, atëherë jemi tamam si duhet dhe faqe bardh. Sot shohim se shumica e njerëzve i thënë vetë se janë rob të Allahut. Por hizmet bëjnë për dika tjetër. Ato katër sende i përmendëm në dersin e javës kalume ishin dami dobija. Po në jetë njerëzit synojnë dobin dhe të largohen prej damit. Dyja këto. Dhe këto dyja i kanë dy tjera. I kanë rrugët, mënyrën, metodën, mashën se si me mërin dherët e dobija, si me mërin dherët e si me largu damit. Katër sende që çdo njëri prej neve mundohet në jetën e vet të realizon. Të arrin dobin maksimale, të largohet dëmit maksimalisht edhe metodat, mënyrat. Se si me mritet e dobia, se si me mritet e të largimi i të këqijave që neve në sprovon Allahu subhanahu wa ta'ala. Ana kemi thënë se nuk mundem me lëviz kamën as pak pa na sprovu Allahu subhanahu wa taala. Dali jashtë ftoft, sprov mirë. Vazhdon rrugën më andaj, domethënë, ndalin do probleme tjera, sikur si i shohim. Ma sprov. Vetëm se vin ato sprova dhe shtohen sa më shumë. Si krijesa naive që jemi. Si krijesa naive që jemi. Mi po nëse jemi naive, nuk do të thotë se nuk kemi vullnet.
vullneti jon shpesh her e te pron bile. Vullneti jon në sende e te pron shpesh her. Dhe se përmendëm në dersin e fundit se na si krijesa jemi nevojtar, kemi nevoj. Dhe nevoja jon për sende, për rreth që janë sebepe, na ban edhe më rob, na ban, sikur që edhe përmenda hizmeqar, na ban neve qërbem diku tjetër pas Allahu subhanahu wa taala, Allahu na rujt. Këtë mesele e ka shtjellu Shejhu l-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah në këtë libër të vogël për çështjen e uluhijes, për çështjen e nënshtrimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka një ndonjë që nuk do të ndëbi. Nuk ka një ndonjë që nuk do të pasurinë dhe rahatin dhe pushtetin dhe komplimentin, lavdratën, me të lavdru dikush. Edhe me të shatë dikush nuk ka merak, kërkush. Zdëshiron me u kritikuar në veçantinë së është në opinion para njerëzë, problem shumë i madhë. Qasë jemi të dopëme. Pandaj, nevoja jonë, përsejnde, shpesh her arin dirë të ajo edhe dhe të komplimenti. Kush në lavdrojnë, e dojmë na, nuk shikojmë, shpesh her nuk shikojmë se a e ka me ven, apo se ka me ven. Apo e kemi bërë atë vepër apo jo, ndoshta që tërkush i ka bërë atë vepër. E ju duket njerëzve se ne kemi bërë atë vepër, na lavdrojnë edhe na gëzojnë. Asa adoptimi, si krijesa, si njerëz. Nevojë e madhe të njerëzve shihet në kohën e sotit për komplimente, për mi lavdrue, për ti përkthel, për ti lasdru, për ti afru. E kështu me radhë. Kur foli për to mesele, nuk thom se nuk duhen këto. Kur foli për to sene, nuk thom se nuk duhen, se na si njerëz kemi nevojë të ngrohim buka, po. Buka nuk ka haram. Por këto katër sende që i përmenda, duhet të koncentrohet besimtari ti ajë vetëm Allahut subhanahu wa taala, sepse të gjitha këto sende që u përmendën, katër i kanë dorë Allahu xhalla wala. Allahu subhanahu wa taala, a nuk e ka ndorën e vetë khajrin dhe shërrin, domin dhe dobijen? A nuk e ka ndorë Allahu subhanahu wa taala nënën absolute? Qaj Allah e cili e ka pa të arsishme me dalë në dunja dhe kemi dalë, dhe na egzistojmë tash, flasime, ndëgjojme, hajna dhe pina. Sa tjerë nuk janë kriju, nuk janë kërkur heqë. Sa tjerë, si kur nakështu, Allahu u amer imrin, u amer jetën 20 vjetë, 15 vjetë, e kështu më rathë. Sa shoki kemi pasna. Allahu subhanahu wa ta'ala pas ka pa të arsishme na me egzistu, apo, me jetu. Na këna folin disa dersët, vlazër, e du të milit dersët. Për atëve se Allahu azzat, apo, krijus, furnizus, rububien. Allahu subhanahu wa ta'ala ka kriju neve, po. Dhe i shofim se shumë prej njerëzve, shumë prej muslimanve, e din këtë pjesën e parë se Allahu egzistan, e Allahu i fort, dhe Allahu i kujtohet vetëm se kur janë zërë njerëzit, e kur ju vdes dikush bile, e kur janë në mes të detit, e kur e kanë provimin, edhe kështu me radhë. Që atër e kujtën Allah? Kjo është rububie që e ka njëftë mushrikt. E kjo nuk mjafton për ta mirë mbajt njëri ju vetën. Allahu subhanët e ka kriju njëri njerë. E ka kriju njëri njerë. Mes me pas hangër buk njëri. Mes me hangër buk, a existan? Mbet gjallë? Vdes. Mes me pas ajer, mbet njëri gjallë? Nga se për të ekzistu një sen i mirë, për të ekzistu një send i mirë që përmendët, cila është më rëndësi? A vetë kreatura asaj, vetëm krijimi asaj, a mirëbajtja? Me vazhdua, jo? Shumë më rëndësi është kjo pjesë tjetër, apo? Kjo është uluhije, vëllezër. Rububia ka të bëjë me ata kun, feje kun, jemi krijuar, kemi dalë në një. E tash kjo uluhija janë veprat tona, mbi supet tona. Kjo që do të më konë na përgjec, mos me hup dizenin, mos me hup timonin, po drejt me hec, dhe mos me shkel ato megje ku Allahu subhanahu i ka bët ndalume. Ato megje të cilat megje Allahu subhanahu wa taala i ka bët ndalume për njërin. Dhe pas ka bët Allahu vesile, Allah i ka ndorë ato rrugë, ato vesile. Allah i ka ndorë vesile në rrugën, mjetin, metodën, mashën për me mrit dobinti, dhe Allahu e ka ndorë vesilen, mjetin, mashën për me largu të keqen. Këto katër sende i ka vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. E në dunja
në këtë dunjë të shkurt, 60 vite, 70 vite që Allahu na ka kriju neve, kemi sprova të ndryshme gjatë imrit ton. Do të shohim sende të ndryshme, fuqi, superfuqi, ushtri, alianca, ekonomi të mëdhoja, të pasur, buxhavana të mëdhoj, mafiash të mëdhoj, njerëzit njohur, njerëzi me nam, njerëzi me emër, vipa dallum, e kështu me radhë, të cilët shpesh herë njerëzve ju bëjnë fitne. Të cilët shpesh herë njerëzve ju bëjnë fitne. Dhe njeriu shpesh herë e harron Allahun subhanahu wa taala, e harron fuqinë Allahu xhelle wala, e harron ata se dobija dhe dëmia ndorën Allahu xhelle wala dhe mundohet përmes rrugëve, metodave që Allahu na i ka krijuar si sprov, e ndjek ato rrugë për t'i arrit, dhe nëse e pyet njeriu ai arsyetohet me ata që të mërin diçka e cila është më e hajrit dhe nesër ka më bën djalë më i mirë, njerë më i mirë, haxhi më i mirë, edhe kështu me radhë. Kto është defekti i muslimanëve në kohën e sotit? Nëse i rrekni kësaj teme, për të cilën jeni duke folë sot, në atë aspektin tjetër, në faqen tjetër, në aspektin e ignorancës, në aspektin e gjehlit, apo thuje në kohën e sotit, në aspektin e masonizmit, në aspektin e shkijeve, sa e kanë marrë vesh këtë mesele ata? Po foli për shkijet. Sa e kanë marrë vesh këtë mesele? Përgjigje e me shto. Shumë prej shkijeve, apo krijetar të shkijeve, mason të ndryshëm, udhëhec të ndryshëm, mafios të ndryshëm, që këtë mesele, që jam të fol tash, e kanë kuptue, ma mirë, pa këtë përgjigje është e çuditshme, e kanë kuptue ma mirë, se shumë prej hoxhallarve dhe shumë prej muslimanve. Meselen e damit dobis edhe rrugve. E kam për qëllim ata se si mi kap njerëzit për hunë dhe me ju dhejsh njerëzit. Do kanë nuk do litartu, do kujut, do zingjirë të fort, edhe ingrejë njerëzit gjatë dhe majtë dhe ka dojnë i qojnë. Vetëm ata e kanë kuptu për sherë, jo për hajrë. Këtë mesele që jam të folë, ata e kanë kuptu për sherë, edhe e përdorin këtë gjohë. Pse e thëmë këtë kështu? Nga se Sheikh Mohamed Abdullahabi Rahmehullah thot, mushrikt e kohës e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, Ebu Gjehli dhe Ebu Lehebi e të tjerët, e kanë kuptu thët tauhidin, e kanë kuptu Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam në kohën e vetë shumë ma mirë se mushrikt e kohës të jemi thët. Që e kuptojnë? Tauhidin. Mushrikt e kohës e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam e kanë marrë vesh qka donë Muhammedi aleyhi sallallahu aleyhi wasallam për i tyre. E kanë kuptu se nuk donë një fjallë, po fillim jo konë fjallë. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam i ka thonë njerëzve, o ju Arab, o ju Kurashit, thuni la ilahe illallah me një fjallë, pas të cilës fjallë do t'ju nështronë Arab t'juve dhe t'hujt. Do t'o folë për nështrimin sallallahu aleyhi wasallam. Ata e kuptun këtë. Mirë po, e dinin se duhet dami dhe dobija dhe mjetet, ato dy tjerat, katër, ti nështrohen Allahu subhanahu wa ta'ala në vakt edhe që tjetë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam udhëhet si tëre. Të mvarën për dikujna. Ato nuk dëshiron më mvarën për dikujna, po dëshiron njerëzit tjerë të mvarën për tëre. Të thot, edhe në kohën e sotit, kjo është shkencë, vëzër. Kjo për të cilin e në të folin e tash, për së thashtë në fillim të derësit se, nëse muslimant e kuptojnë ta këtë mesele mirë, dhe i nënshtrojnë Allahot të manë si duhet, dhe i banë sovrant, panvaru, dhe damin dhe dobin e shohin vetëm se, prej Allahot subhanahu wa ta'ala dhe rrugët i zgjedhin, vetëm rrugën e Allahot subhanahu wa ta'ala për të arrit dobin dhe për të largu damit, atëherë, me të vërtet muslimant do të banë si qelë, dhe muslimant nuk të dojhajnë forat e ndryshme, nuk kanë një hangur shumë prej politikave të ndryshme të rrenshme, e kështu me radhë. Sepse dunjaja, sot është të bërë me kësi lloj sebepesh, lidhjesh, në varësi. E thanë njerëzit ta, edhe pse në shumicën e rasteve në përmediume i mshehin këto sene, dhe nuk i përmenin, por ato ekzistojnë. Janë sekrete publike, këtë dunjaj di. Ma nuk i përmenin. Prandaj, lufta me e madhe që është të bërë muslimanve, pre shekujve, është të bërë në vazhdimësi që muslimant, damin dhe dobin të shohin të tjertë, jo të Allahu subhanahu ta'ala, dhe rrugët për të arrit, damin dhe dobin, interesin e muslimanve të përgjithshëm, po dhe të veçantë, dhe familjarë, dhe personale, kështu më radhë, njerëzit
ta bojnë përmes rrugëve të cilat nuk janë valide tek Allahu subhanahu wa taala. Përmes rrugëve të cilat nuk janë halal. Prandaj mundohen muslimanët të përshkruan për çasoj udhëheci masone edhe të shijeve këto më radh, mundohen mu tregu se kur flasin për këto mesele, kinë se nëjna prapambetur dhe në nuk i dhe interesin dhe dobin. Jo, muslimani e dhe interesin e vetë. Muslimani e dhe dobin. Allahun subhanët e le ka kriju dobin. Pra nda e shofim se në Kur'an, një numër i madhi ajeteve, kër flasin për halalin, i nëzitin besimtar që ta përdorin halalin maksimum. Kull, men harra me zinët Allah, e leti akhraje hali i ibadi. Thuaj, kush është aj i cili ka bo haram një zinët, një stolisi që Allah ka leju për rëbrit e vetë. Muslimant, duhet në maksimum dobit halalin me shfridzue. Në maksimum, sa kanë mundësi me shfridzue, shfridzue halalin. Me halal. Me haram jo. Halal, që Allah e ka lejue. Në Muhamedi Alisam e ka lejue. Shfridzue në maksimum, dobit. Damit largoju. Atë që Allah ka bo haram, ajo është dam. Atë që Allah ka bo haram, të ndalume, ajo është dam. Alkoholi, e vjedhja, e zinaja, e renat, e kështum, edhe mashtrimit, e dëlaverit, e ndryshme, janë haram. Të ndalume. Këtu janë katër sende, vëllazër. Mojnë i men mirë, pa. Këto katër sende janë vitale për neve muslimanëve. Dhe, thash, të tjertë, kanë formu shkencë, të manë shkencë është ajo sot, shkenca e lidhjes së njerëzve, për me kërpesh. I lidhin njerëzit dhe i udhëheqin njerëzit. Shkencë është ajo. Dhe taman ato parafrasisht mund me ditë se filan lëvizja, filan deklarata, filan thanja, filan burgosja, edhe kështu më radhë, qëfar dhe të shkakton në popull? E shpesher bile u amasin impulsin njerëzve. Shpesher bile u amasin impulsin njerëzve. Thash, prej kohës rranjës e khilafetit dhe para asaj, qafirat, kur kanë luftu me muslimant, jo besimtart, kur kanë luftu me muslimant, në vazhdimësi luftën e kanë bënë këtë aspekt. Që muslimant bënë të mvarë. Përndë i shofim dunja, fuqitë ndryshme e zveti kër luftojnë, aleancët ndryshme e zveti. Cila e fiton luftën? Aja cila është e mvartë ma shumë prej tjetërës. Ato e në dvartë a ketë për njën e tjetërës, apo? Sepse jetojnë me një dunja, me një në qjellë, me një atmosferë, me një tokë. Andaj nuk është rasi lufta e dytë botërore që është bërë për jahudive që të largohen të ikin Amerikë. Që ta kenë mburoj Atlantikun. Që të jenë pak ma pak të mvarë për tjerëve. Sepse Evropa e tjerët, Afrika e kështu më radhë janë me një kontinent. Dhe janë të mvarë të lithë me zveti. Ngosht të lithë me zveti. Kjo është në aspektin politikë botërorë, këta mërë në aspektin familjarë, këta mërë në aspektin personal. Kështu më radhë. Ti mund është më arritë shumë sene. Mund është më mësu shumë sene. Porse ajo që ka mëri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e cila ka qenë rrugë shumë më e gjatë, apo pak më e gjatë, e cila kërkon një hap pak më shumë, një lodhje pak më shumë, por është e pastërt, e qeltërt, nuk i hinë në rrha kërkujna për njerëzve kështu më radhë. A është qartë? Kjo është ajo që duhet mësohet tek muslimanët në kohën e sodit, ajo që duhet të folet prej hoxhallarëve, ajo që duhet të lexohet prej muslimanëve. Këto e shë, pse Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam kur ka qenë në vështirësit mëdhoja për të strehu, nuk o konë më meselja e thirjes, o konë meselja me rrujt kokën e vetë Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, me mbrojt kokën e vetë aleyhi sallallahu wasallam, kur njëherë nuk ka pranuti në nështrojt tjerve që tjep ndo një hizmet pak ma shumë, matë mafë për islamin, për të vërtejtën. Po, nëse ndonjë mushrik, sikur që ka qenë Xhubejri e tjerë të këtu më radhë, që kanë strehu Muhammedin s.a.s. dhe a i ka pranu kështë strehim pa kushte, po. Por me kushte. Dhe qëfar kushte kanë qitë mushrik, jo, ku njës ka pranu. Rastet janë shumë ta. Alehi s.a.s. Këtu është fjehtësia e fuqis së Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve ti dhe edukata që përkadan. Lazer, mos mashtromi, mos bëna bajram na. Mos mashtromi, mos bëjmë bajram. Për deri sa na muslimant, me hoxhallare, me thirrse, kështu më radh, nuk bëhen të tillë muslimant, dinjitos, nuk bëhen muslimant të tillë, krenar, dhe sovran, dhe të panvarur për nime. Mos jenë varur, atëherë fuqia do të jetë shumë e madhe tek muslimant.
ka mundësi me kohën me numër shumë i vogël, sikur që kanë qenë në vazhdim si musliman më të vogël. Kem min fiatin qalilatan galabat fiatan kathiratan bidhnillah. Sa e sa grupe të vogla i kanë mundë grupet e vogla, pse? Kanë qenë sovran, kanë qenë panvarru, nuk kanë pas në një lidhja as farafis nëra, as fisi si kanal, nëse kanë pas, po si ka pengua jo. Nëse ka pas vlad i kanë, e kundët të ka thonë, luftoja që të vlajnë temë se aj, pagun fort në nëna e vetë. Kështu ka thonë Abu Bekri, kështu ka thonë sahabët, radiallahu anhu me gjmejnë, lidhja farafis nëra nuk i ka batë mvarër ato me zveti. Nuk i ka batë mvarër me zveti. Pasurin që i kanë pas tjertë, që i kanë banë dhorër, ato për tokës janë kanë. Frikë që i kanë pas dikujna, vdekë e kanë kërku ma shumë se ato, ushtarët e jë besimtarët që i kanë kërku e rakijen edhe femrat. Në do mas grave, ato nuk janë kanë gjini tjetër. Ma shku janë kanë. Por imani, ata njerëzi i ka banë që, do më thonë, mas tjenë mas të rëseneve, po të kjenë idealin më të lartë. Riza lëkum, knatësin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ta mi do bia qëto është. Sa e sa për i muslimanve në histori, kanë shi toka, kanë shi shahida, kanë shi të jetima, kanë shi të gradveja, kanë shi të muslimant, kanë shi të qështjet muslimanve për një gruhe. Të thotë, s'ka mujtë avrejtin e vetë me majtë për qaqë. Apo? S'ka mujtë me majtë vetën për qaqë. E për toka, e për vende, e për palate, e për zbukurime dunjas, e kështu më rathë. Kjo ka qenë arma më e fort e jo besimtarve. Dhe akoma vazhdojnë këta vlezër. Akoma vazhdojnë me këta tek muslimant me të mbatë në vartë. Shiko që e mbatë në vartë sot muslimant për Facebookut. Invarur për teknologjisa, për pjasaj dhe kësaj, dhe sinet shumëta. Prandaj, gabojnë shpesher njerëzit kur mundohen me folë për halalin dhe haramin vetëm. Fej islamë nuk ka vetëm halal dhe haram. Fej islamë ka ardhë me o zhjetë problemet njerëzë. A problemi nuk do të zhjetët të na muslimant, në nuk do të zhjetën problemet na muslimant, për deri sa nuk filloj me mendua dhe përsenet që janë halal, deri kur janë halal, sa janë halal, dhe qëfar hile përdorët për mes halalit. Nuk po folën për harami, harami usos. Po folën përsenet që janë halal. Si të përdorën ato halale? A bëhën synimin veti, a bëhën qëllimin veti, a kështu më rrath. Prandaj, dami do bia kanë ndorën e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe rrugët për dami dhe do bin, një ashtu duhet me ne i vendos neve Allahut dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E jo mendjet tona, jo epshet tona, jo të kanë me tona, jo diçka tjetër të flasim e diçka tjetër mendojmë. Jo 2 standarde, 3 standarde, 5 standarde kështu më rath. Më varet prej ftyrave dhe njerëzve. Por një standard. Standardet e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është rruga e suksesit. Në këtë mënyrë muslimant kanë arritur sukses. Prandaj tek muslimant ka hyrë shfeti, ka hyrë shfeti kur ka gjetë vend. A mund të më hyrë shfeti tek te Abu Bekri? A ka pas mundësi më hyrë shfeti te Omeri radhiyallahu anhuma? A ka pas mundësi më hyrë shfeti te Uthmani, te Aliu? Të Muawija, të Hasani Huseini, të Amr ibn Abdul Azizi, e kështu më rath, s'ka pas mundësi me hita ato këtjerë. S'ka pas mundësi me hita ata. Ata s'ka pas njeri jem dhe njeri jot. S'ka pas ato njeri jem dhe njeri jot. Kualiteti, i drejti, i miri, a që jeson s'punën. E kështu më rath, kjo i ka përparu muslimant. Andaj sa ata kanë besu se dami dhe dobija janë dorën në Allahu, subhanahu wa ta'ala. I miri dhe i keqi vendosën prej Allahut. Subhanahu wa ta'ala. Jo na, nuk kemi na kërkushi, mi vendosë të sene. Por Allahu Gjellara i vendosë të sene. Edhe rrugt, a janë halal dhe haram, a janë valida po jo, a pranon Allahu atë puna po jo, vetëm se Allahu Gjellara i cekhtëm të sene. Kur ti bashkëm të katër sene, vetëm për Allahut, subhanahu wa ta'ala ti mari, dhe vetëm për mes Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam, atëherë do të realizojmë na tauhid, uluhije, atëherë na do të bëhemi prej njerëzve permanent që kemi vazhdimësi. Përndaj në folëm për tauhid rububie, thamë se ajo është kreatura Allahu Gjellarë, Allahu në ka kriju neve, por na më shumë kemi nevoj për këtë dytën. Na më shumë ti kemi nevoj për këtë qështën e dytë. Përndaj lezër, kjo është një analizë e shkurt për këtë qështje, për këtë katër elemente
që Allahu subhanahu wa taala neve na ka dhënë neve në dunjë dhe na nuk kemi mundësi me lëviz pa këto katërsine. Do ta parcjellë neve deri në fund të jetës. Deri në momentin e fundit. Kur një herë mendoj mirë, kur të vinë sendet, mendoj mirë. Këto katër elemente si ekzistojnë ti? Si jetojnë? Konsultojo me dikan, i cili i ka frikë Allahut subhanahu wa taala, një mirë këto mesele që të jep para kohës notën, që të jep para kohës mendimin se ai sukses që më bëjë, se Allahu është razi me ti apo jo. Sepse na mujna mi bë vetës bajram sa dush, mujna me lavdru vetën sa dush e kështu më rath, por defekti ekziston dikun këto katër sende. Defekti në esenc ekziston këto katër sende që duhet të pastrohen, të banë qiltërta, duhet në pas një loj filterit mirë të pastërt që i pastrohen kjo gjo muslimant. Për ndryshe i shohim se muslimant akoma vazhdojnë me shpresu të tjertë, damin dhe dobin e shojnë të tjertë, rrugët nuk i zgjedhin ku njerë, nuk bëtë më abeti rrugës, qëllimi arsjeton vetën, rraj e vjedh edhe mashtra edhe shtu më radh prej seneve, nuk ka mundësi me silë bereqet ku njerë, nuk ka mundësi me silë bereqet kur njerë, asësi këto sende egzistojnë vetëm në dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah thot, Allahu subhanahu wa ta'ala është el jami, ai i cili i ka në dorë këto katër sende, prandaj ai meriton të adhurohet. Allahu meriton të adhurohet. E shohim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas ne ka dukun këtë aspekt. E ka dukun këtë aspekt. I ka thonë, nëse e gjithë dunjaja mundohen me ta bën një të mirë, s'kan mundësi me ta bën të mirë vetëm nëse Allahu do. Nëse e gjithë dunjaja dëshiron me ta bën të keqe, s'kan mundësi me ta bën të keqe vetëm nëse Allahu do. Rufiat al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Lapsi është ngrit, kjo është shkruar domethënë, dhe ngjyra është tha. Me fjalë tjera, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka dashmi thon, dami dhe dobia janë të shkruar. I ka në dorë Allahu subhanahu wa taala. Ti të mbet kur johiç vetëm se me ndjek ato mjetet që Allahu t'i ka vizatue. Innama harrama rabbi al-fawahish, Allahu i ka ndalue amoralitetin. Ma dhahara minha wa ma batan, aja që duket dhe nuk duket. Wal ithme wal baghje bighayri al-haq, Allahu i ka ndalue gjunahin dhe kulminacioni i gjunahit është rrena. Dhe zulumin me shkel dikan. Wa antu shiriku billah, dhe t'i bëjnë shirkë Allahut. Këto janë rrugët që ndalohen. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, dhe mos tani kur një herë diçka për Allahun që ju nuk e dini. Këto pesë gjuna e kanë thënë se kanë thënë dietar të Islam. Këto pesë gjuna që ka përmend Allahu me këtë renditje ka filluar prej më të vogles e ka sosur më të madhën. E janë haram në çdo shariat. Do thotë janë vesile të ndaluame. Nuk lejohet njëri me u mundu me arrit ndonjë dobi përmes tyre. Me rrejt, përmes rrejnës, përmes zinas, përmes shtëpive publike, përmes kamatës, përmes rrejnës, përmes mashtrimeve, përmes shirkut, mi bo shirkë Allahit, përmes thanjive të shirkut, përmes deklaratave të shirkut, përmes kushtetutave të shirkut, dhe përmes fjalëve që Allahu si ka thanë, a ti thu se Allah i ka thanë këtë sene, nuk ka mundësi kur njëherë besimtari me mërinë dobin me arrit dhe me largue damit. Kur njëherë s'ka mundësi, nuk mundët me mërinë njëri kur njëherë këta, vetëm se për mes asaj që Allahu subhanahu wa taala neve në paska të regue. Pastaj Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fol për këtë çështje, thot Allahu subhanahu wa taala njërin e ka kriju për ibadet. Allahu Gjellera neve në pasë kriju për ibadet, për adhurim. Kjo është qëllimi final, kryesor. Neve në dunja pasë mi ardhë për me ju nështru Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe për me qenë sinqert, thot duke e përmen njëri ju Allahu subhanu wa ta'ala në dunja i qëtësot zemra. O biru i jeti hi fil akhira, dhe kur ta shenë ditën e gjukimit Allahu subhanu wa ta'ala të kërru ujunuhum, të kërru ujunuhum syt e njërë të knaqën. Këtë në dy sene, mojme. Nëse dëshiroj në dunja me realizu ibadetin e Allahut subhanahu wa taala, mundohu me qenë rob i Allahut që në vazhdimësi e përmend Allahut, në vazhdimësi kujtoje Allahut. Nëse dëshirojmë na me shpëtuar këtë dunja dhe me realizu qëtë ibadet që i folëm drejtash, damin dhe dobin e kështë më rath,
Atëherë, përmende Allahun sa ma shumë. Kujtoje Allahun me mendje sa ma shumë. Allahun është në mendje në robit vetë, në atë moment që kujton robi Allahun. Kush unë përmendot me një në veti, unë e përmendi në veti. Allahu gjellarat. E kush unë përmend me gjlisë muë, unë e përmendjat në me gjlisë matë madhë. Pse përmenda këta? Shekull Islamin të imi, rahmehullah, folë për meselën e realizimit të ibadetit. Si me realizu këtë ibadet? Si me realizu e punën e uluhijës? Njësimit të Allahut në vepra tona. Mas shumë ti që në ndihmon neve në dunja, është përmendja e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Përmendja e vërtet. Përmendja e cila në ndalë për të këqijave. Përmendja e cila në ndalë për të këqijave. Në ndalë për i zulumit. Në ndalë për krenëtsis. Në ndalë për inatit. Në ndalë për epshit. Kjo është përmendje. Jo përmendje vetëm mëri të spitë dhe heki 70.000, 30.000, këtë disa. Jo kjo. Përmendje e cilat ndalë për të këqijave. Të kujtohet madhnia Allahut. Dhe dalja para Allahut të ndalësh. Do me boni një mashtrim të vogël për dam dhe dobi. Të ndalësh. Të kujtohet Allahut gjellivale. Madhnia ati. Se aje ka kriju që dam dhe dobi. Aje ta ka quca spro për mi kryje. Me ta që kryje pak. Me të kujtue. Ma dje ma vonë. Fol Shekull Islam Ibn Tejmija rahimahullah për këtë mesele. Thotë njerëzit, njeri ose njeri, krijesë dopt, naive, haron. Allahu subhanahu wa taala shpeshher thotë ja çon mbi kokën e vet një musibet, një fatkeqësi, një krizë, një problem. Ja çon krijen e problemi. Dhe thotë ndaj hoxh e mëson ata të drejtohet Allahut me vazhdimsi. Ibadet bojë. Thot, Ibn Tejmi, rahmullah, Allahu subhanahu wa ta'ala shpesher e i qon njërit musibete, fatkeci që aj të shion adhurimin Allahu në dunja, sepse ndryshe si kujtohet me bëj ibadet. Apo? Ndryshe, kur është rahat, normal, si kujtohet. Allahu të qon një musibet, ta kujtosh për këti? Allahu subhanahu wa ta'ala. Ta kujtosh ti? Allahu. Thot, më vazhdim pastaj? Mirë po, shpesher. Allahu subhanahu wa ta'ala i spravon njerëzit shtu që pastaj çaj ibadet i bëhet shumë më i lezetshëm, shumë më interesant, shumë më tërhec për njeriu se vet ai problemi dhe haron problemin që ka pas. Kështu neve na marrin val të jetës, problemet e jetës, sikur val. Na marrin neve dhe na harrojmë atë valën që na kam shumë neve. Vin val shumë më të mëdha pastaj. Po vin edhe knaci shumë më të mëdha në jetë. Kjo është kaderi i Allahut. Kjo është saktimi i Allahut. Kjo është që ja kam thue, i dërgu mi jonë sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbasit. Problemet që na vinë neve mbi kokë, janë që ajo urtësi, që ajo hikmet, i Allahu subhanahu wa ta'ala. E thot, Ibn Tejmija rahimahullah, Allahu subhanahu wa ta'ala në dunja, e ka bëtë përmendurin e Allahut, dual, nënshtrimin, strehimin, të ka Allahu gjellë wa ala, e ka bëtë ushqim matë madhë. Sigur që, në ditën e gjikimit, në ditën e kiametit, Allahu në bëfë nasip, me pa Allahun, kulminacioni i knatësisë në ditën e kiametit çka është? Ku njerëzit ta shohin Allahun. Po e vërtetë është, Allahu ka më na fol, kanë më ndëgjuar Allahun, kanë më dalë llogari para Allahut. Allahu na ruajt nga llogari. Edhe kështu më radh. Mirë, po kulminacioni i asaj? Ku knatësia më e madhe për shembull, se më pa prindet në xhennet. Me hin xhennet vetë, me kalu urën e siratit. E më pa fëmijët e tu ndoshta, e më pa grëntane. E me po vendin tanë ku e ki në gjenet, e me po hyrit, e me po shumë sejnë që Allah t'i ka kriju t'i. Po në fund, të fundit, Allahu subhanahu wa ta'ala i thët, banorëve gjenetit, o banorëve gjenetit, a një mërzit, a ju du t'i shka, o Zot, në shpëtove për i zarë me gjenemit, o Zot, në futë në gjenet, o Zot, në përpjekje me familjet, e kështë më radhë, shka me kërkuna ma shumë. Atëherë Allahu gjela e ngrit pedhën e vetë. Kjo është në hiret. Thot Ibn Tejmija rahimahullah, Allahu subhanahu wa taala ka bën dunja. Allahu subhanahu wa taala ka bën dunja. Sikur që është në ditën e gjykimit. Shikimin Allahun për mendjen e tij ka bën dunja. Duan. Këto musibete, këto fatkeqësi, këto kadere, këto hjeka që vaçon muslimanëve, këto lodhje, përsekutime, dënime e kështu me radh, janë ambëlsir. Janë knatësi. Për besimtarin e vërtet i cili kthehet në vazhdimsi tek Allahu subhanahu wa taala. Kthehet në vazhdimsi tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thot
nuk ka sen të më të madh që Allahu i jep njerëzve në ahiret, mimin e nadhëri i lej nga shikimi në ftyrën e Allahut. Wala shay yu'tihim fi dunya a'zama min al-iman bih, nuk ka sen të më të madh në dunjë që Allahu na ka dhënë se imani. Allahu na e lutë imanin. Nuk ka sen të më të madh vëllazër në dunjë, po flasim për dunjë tash, nuk kemi në ahiret. Sen të më të madh që na ka dhënë neve Allahu është imani. Besimi në Allahun subhanahu wa ta'ala. Besimi në ato katër elemente që i përmenda. Çfarë është besimi? Jo vetëm fjalë, muhabet. Besimi në ato katër elemente, në ato katër sende që ne i dojna shumë. Damin, dobin, e kështu më radh. I dojmë shumë na. Jemi largu të keqës, shumë dojmë. Atëherë, besoj Allahun subhanahu wa ta'ala në atë aspektet damit dhe dobis dhe mjetëve që i karë. Besoj të manë si duhet Allahut. Se vëllahi të Allahu janë. Në varët, sa duhesh me trokit derën e Allahut. Në varët, sa duhesh me trokit derën e Allahut gjelat. Ndo shta duhet në jërë 71-70 herë e ban. Ndo shta duhet 100 herë të 99 të ban. Ndo shta duhet 1000 herë të 999 herë e ban. Përende, nuk duhet njëri kur një herë me hum shpresën edhe lutjen një adrejtu Allahut subhanahu wa ta'ala, sepse Allahut gjelat e jep. Sikur që i në ka kriju neve të rap të dopt, me këtë mendit të dopt, me këtë fuqit të dopt, me këtë moral të dopt, me këtë karakter të dopt. E kështë më radhë, neve në mban vetëma i besim në Allahun subhanu wa ta'ala. Në vazhdim thotë Shekull Islam të imje, wa hajëtuhum i lejhi fi ibadatihim i jah, wa taalluhihim, ke hajëtihim wa adhamu fi khalkihi lehum wa rububijetihi. Thotë, nevoja e njerëzve për Allahun subhanu wa ta'ala shumë me e madhë se vetë nevoja e njerët për kreatur. Nevoja e njerët për ibadet, për nënshtrim, ndaj Allahut, për namaz, për dua, për dhikr, për pun të mira, për sadaka, për agjerim. Dhe pun që i da Allahu, kështë më ratë, për më largu haramit. Për këtë nevoj kemi shumë ma shumë, se për vetë punën e krijimit. Sa shparëzit, Allahu subhanët në neve në ka këtë juhë. Ne e besojnë asë, Allahu sësë, këmë abet. Por tani du të në vazhduna. Në dunja, dhe kjo është një problematik tjetër e muslimanve, në kohën e sodit. Se na si musliman në kohën e sodit, e vetëm e mendojmë atë parën për me bo khajrë. Apo? Për me mirëmbajt khajrin, sa mendojna? Andaj Muhammedi sallallahu sallam, kër ka bo khajrë, a ka bo vetëm njëherë khajrë, apo në vazhdimësi ka bo khajrë? Këtë dytën, apo? Në vazhdimësi ka bo khajrë? Në kohër e sotit kemi musliman, alhamdulillah që i ka kësi musliman, se ma keqë, ato tjerë edhe ma keqë, po, du të me bodhe një hapë në muslimat. Duhet me mendu se si me mirëmbajt khajrin. Kofta jo gjami, kofta jo rrug, kofta jo shkoll, kofta jo gjihad, kofta jo davet, kofta jo haqallëk, kofta jo talebellëk, kofta jo prind, nëse je. Letësh me më bo sebep me lindi kush në dunjo. Po më bo të mën prind si duhet dhe rinë fun, tu ka punë sa dush, apo? Më bo nan si duhet, të mën si duhet, tu ka punë sa dush. A me lindë fëmijën shumë letësht, lindë dhe në dunjo. Mirë, po problemi që ndonë të permanenca, të kontinuitetin, të vazhdimësia e seneve. Edhe neve, në çështjen e besimit, Allahu në besojnë si Rab, si Zot. E kumbet puna e ibadeteve, kumbet puna e nënshtrimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, një gabim të madh apo një hile të huaj që e kanë marrë muslimanët prej tujve, është ajo se në kur falin namaz dhe kështu më radh kur bëjnë ibadet, mendon muslimani se kjo është teklif, kjo është lodhje, ngarkesë. Vallahi nuk është ngarkesë. Thash parzit, kur të na çon Allahu një musibet, një fatkeqësi, atëherë na e kupton rëndësinë e punës, apo? Mësh me pas fatkeqësi, jo normal, s'punohet. Por kur ki fatkeqësi në shtëpinë tënde, kur shtrihet në shtrat për shembull nëna jote, apo baba jot, kështu më radh, atëherë djali e merr përgjegjësinë e familjes. E shef se ka nevojë me punuë. Edhe neve kështu na ndodh. Me shembuj që na i qënë Allahu subhanu ta'ala, do të me bëj ibadet të rabo. Kjo është aj hap që i mbesin brapa në shpesher. Pra dhe i bëndëtimi, rahme Allah, thot, njëri ju pas ka nevoj për nënshtrim, për ibadet, ndaj Allahu subhanu ta'ala shumë ma shumë se, për ata që ta njese Allahu si Zot. Fe inë dhalike huë lëgajtu lë mëksude, sepse qëllimi kryeso i kryimit, është edhe, vet ibadeti. O viz dhalike jasiruna amilina mutahërrikin. Për prandaj njerëzit përmes ibadetit, përmes nënshtrimin dhe Allahut subhanu tëra ban që levizin dhe ban të gjall, wala salahe lehum illa, wala felahe lehum
dhe nuk kanë shpëtim asnjëherë ata vetëm se me këtë. Wala na'ima wala ladha, as begati, as lezet, as knatësi, asnjëherë vetëm se me nënshtrim ndaj Allahut subhanahu wa taala. Bel men a'rada an dhikri rabbi fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ai cili largohet në dunja nga përmendja dhe nënshtrimi ndaj Allahut subhanahu wa taala, ai ka me pas gjoksin e ngushtë. Ka me pas jetë të keqe. Pse? Sepse Allahu subhanahu wa taala neve na ka kriju për ibadet. Neve na ka kriju për adhurim, për nënshtrim. E tash a ndodhin kikse, ndodhin kikse. Ndodhin kikse, prandaj është pendimi. Prandaj është pendimi dhe kulminacioni i ibadetit është pendimi. Kulminacioni i ibadetit është pendimi, sepse me pendim njeriu mbulon shumë prej gjunaheve, siç thot Ibn Kaimi rahimahullah, të cilët gjunahe janë shumë më të këqija nëse njëri nuk bën gjunahe. Me gjunahe, kur na bëjnë gjunahe, a regjistrimin e gjunaheve na e kena në gjene, të regjistrumin në gjene e kena me bo gjunahe. Na pi gjunahe si në hikë, në kur. Ama duhet me formu qësi imuniteti, që edhe për pendimit me së mujtë me hikur. Dhe me formu qësi imuniteti, të imanit ton, që mësë me mujtë kur njëherë me hikë edhe për pendimit. Zërë që e bën gjunahe në pendimin jabe. Zërë që e bën gjunahe në pendimin jabe. Kështu të ranohet shejtani. Kështu të ranohet shejtani. Dhe nuk jemi rob i shejtanit, po jemi rob i tawabit. Rob i Allahut, i cili e dashiron më shumë ti pendimin. I cili e dashiron më shumë ti pendimin. Njëri mund të bëjë gjuna. Ibn Taymiyyah rahimahullah me këtë shpjegim të parë, i ka diku nën shpjegime. Me këtë shpjegim do të thonë se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka bë teklif, nuk është ngarkim ibadeti. Prandaj, shumica për njerëzë, kërë që thutë falin namaz, që ju kujtojtë s'parë jetë, nësë kakë nësë i thutë falin namaz, a i namazin e do, po? Ama, ftoftë është më rabdes, po? Ftoftë është më rabdes, keq, ik, ftoftë, në gjami ftoftë, në gjami të këshirin shtremtë, në gjami me mjekra njerëzit janë, në gjami janë kështu dhe kështu dhe kështu dhe kështu më rafë. Ama, sejnë që ja kujtonë shejtani, prej dameve, pikpytja e ndomatë. Se ndome, mirë për të më thonë, se ende që ja kajton shejtani ati. Kjo është ai luftë. Por nuk është ngarkesë. Por shumica e njerëzve i marrin ibadetin si ngarkesë. Tash namazin qefrat ngarkesë, u lodhët, u këputët, apo kënaqësi. Namazi është kënaqësi për shumicën. Nuk ka mundësi një mendje, tamam, e shëndosh. Pesë herë në ditë më falë, nëse është ajo ngarkesë, s'ka mundësi më falë. S'ka mundësi. Nëse e shef ngarkesë, s'ka mundësi më falë. Por e ndinë se është kënaqësi. Por duhet i shpjegohet njerëzve kjo është knatësi. Kjo është ushqim. Kjo është bukë. Kjo është ajër. Kjo është ujë. Kjo është lang. Kjo është afrim. Kjo është seni mirë. Kjo është parfum. Këto janë senet mira. Por duhet i shpjegohet njerëzve. Sepse largimi i bëhet në vazhdimsi. Prandaj thotë Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, me të vërtetë thotë, Allahu subhanahu wa taala e ka bën shirkun gjuna që nuk falet. Prandaj thot la ilaha illallah është sevapi më i madh. Wa kana at-tauhid. Prandaj dhe në tauhid hinjet me la ilaha illallah, wa ra'sul amr dhe koka e islamit është fjala la ilaha illallah. Pse? Sepse kjo është edhe ushqimi i besimtarit i vërtet. Lutim Allahun subhanahu wa taala jallahu na ban prej atyre që damin dhe dobin e shohin vetëm prej Allahut subhanahu wa taala dhe rrug për të arrit dobit dhe për të larguar damit i gjejnë vetëm rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Lutim Allahun jallahu ala që çdo ditë Allahu që na shton në jetë, Allahu të na bën më të mençur, të na bën më sovran, të na bën më të mbarur. Lutim Allahun xhelal që Allahu subhanahu teala këtë çështje të mëson gjithë muslimanëve anë kanë botës, muslimanët këtë çështje ta kuptojnë në aspektin familjar, shoqëror, shtetëror edhe në kontinente, që të arrijnë pavarësinë muslimanë në shtëpitë e veta, para se të arrijnë muslimanët pavarësinë edhe prej tjerëve. Lutim Allahun subhanahu teala Allahu xhelal të na bën sikur gjenerata e parë e muslimanëve, Allahu xhelal të na takon me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij në xhenetin al-Firdaus al-A'la, sallallahu an-nabiyyina Muhammad wa akhiru du'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.